Një grup studentësh të Universitetit AB Dega Produksion për të mbrojtur temën e diplomës kishin për detyrë të realizonin një film dokumentar të shkurtër. Atyre ju erdhi ideja që të bëjnë një projekt për figurën e artistit të madh, tashmë të ndjer kosovar, Faruk Begolli. Për të realizuar sa më mirë këtë detyrë, që siç e quajnë ata, mision të vogël për një njerëz të madh, ju deshën të drejtohen tek njerëzit që i pati më afër artisti Begolli. Këtë tregon për TribunaChannel, skenaristi dhe regjizori dokumentarit Gent Jetullahu. Për familjes Faruk Begollit i kena pas dyrë të hapura për gjithçka. Çdo gjë që na kena kërku për ty në ata na kanë jep. Kena kërku edhe me fol me ish bashkëshorten e Faruk Begollit, tash është rimartu, ka dy fëmijë, po hala ka mbiemrin e njëjtë. Ai është një baletë shumë e mirë në Serbi, po kanë hub kontaktet edhe këto familja Farukut na ka thënë nuk po muimi më ndihmu. Kjo ka qenë ajo që nuk kemi mujtë me marrë pej familjes së Faruk Begollit. Pjesë e këtij dokumentari janë artistët nga Kosova, të cilët kanë bashkëpunuar, por dhe kanë qenë studentë të tij, të cilët kanë rrëfyer pjesë interesante për Faruk Begollin, siç janë Ekrem Kryeziu, Luan Daka, Burbuqe Berisha, Naser Afuna, Fatmir Spahiu e të tjerë. Dhe tani dokumentari, sipas regjizorit, është në fazën përfundimtare të tij. Çka e karakterizon këtë dokumentar është ndjenjat edhe fjalimet që i kanë jap studentat edhe shokët e tinaj që nuk janë disa në libër. Do janë ato emocionet që nuk shprehen veç me shkrim, po duhet me i tregu edhe me onë tjerë edhe me pamje. Gjyrimet kanë zgjuar 8 ditë. Tash jena në pjesën e fundit, tash po mendojnë a mi bëhet do sinkronizime me zonë. Është një djalë që emiton shumë mirë Faruk Begollin. Kto kanë mëmuar me bështi edhe në pjesë në dokumentar është Gojart Kçiku i Gjilanit. Marr parasysh që projekti në fjalë është vetë financim nga studentët, ata treguan se gjatë rrugëtimit kanë hasur në disa vështirësi, por që ata kanë vazhduar deri në fund punën e tyre të nisur. Kështu u shpreh producenti i dokumentarit Valdrin Fetahu. Po vështirësit nuk janë shumë të mëdhaja kur e ki vullnetin e madh. Na si studenta normal nuk kemi postë edhe buxhet shumë të madh, po me vetë dëshirë dhe me vetë financim, kena dosht me bo diçka për Farukun, dhe rim tash nuk ka bo kërkush, s'po thëmë kërkush s'ka bo kërgjë, se ka posë emision e shumë një ufull për to, po një dokumentor me posë dëshmije, me mojt gjithë, ose me shfoq dikën, e ndë nuk ka posë. Vështirësi i tjenë kontë muaj përshka këse nuk kena mujt me bo edhe dy othime që kena dosht me shku 0-100, dhe venda ku konë Faruku ma shumë, gjithashtu edhe në pejnë vendlindin e tina më shotin Baran, kena pos më dhëtu, edhe në Sërbi nësë i shkonë mundësia kena dosht, për shkak vështirësive financiore nuk kena mujtë, më thëmë realizu. Artistët e ri krejt në fund, tha se janë të hapur për të gjitha ta që duan të shfaqin filmin dokumentar për Faruk Begollin, kjo është dhe dëshira e tyre, që ky projekt të jepët në evente, se jo dhe në kënemana ABC. Veç Gentit dhe Valdrinit, në këtë projekt kam punuar dhe Isa Bajrami, asistent regjie, e liridon Zeynullahu në montazh.